Inflacionin e Italij vion të rritet si pasojë të shmimeve gjithë një më të lartat e energjisë elektrike për shkak të konfliktit në Ukrajin, duke shënuar një nivel për tej për një nivel rekord që nga janari 1986. Si pas të dhënave të publikuara nga i stat, rritja në një muaj ka qënë 1.2%, ndërsa në vit 8% ndërsa pritë ishin respektivisht 0.6% dhe 7.4%. Në muajnë maj, indeksi registroj një nivel mujor prej 0.8%, kundrejt një rritje e vjetore prej 6.8%. Në një sfond të tensionuar përsa i përket inflacionit, rritja të shmimeve të malrave të energjisë shkojnë nga 22.6% në vit në maj në 28.7%. Pra inflacioni bazë pa energji dhe ushime të fresta përshpejtohet nga 3.2% në 3.8% dhe i neto vetëm i malrave të energjisë nga 3.6% në 4.2% të dy në nivelin më të lartë që nga vera e vitit 1996. Në të një të nko, rritja shpejtet shmimi të ushimeve të përpunuara dhe të papërpunuara, shtyn rritjen dhe më të lartë të të ashtu quajturës shporta e blerjes 8.3%, as njerë ka që lartë që nga janari 1986, kur ishte 8.6%. Inflacioni registruar për vitin 2022 është i barabartë me 6.4% për indeksin e përgjithshëm dhe 2.9% për komponentin bazë.